da și tu, ia mere, da și tu. Ce aș? Ștepeș, ce aș? Ce aș? Jucate, ce aș? Ce aș? Ce aș? Prokuroria e kryeqytetit shpalli pretendën duke kërkuar 21 vite burgim për Griseldo Kusin, i akuzuar si autori vrasjes 26 vjeçarit Indrit Çelaj në një ngjarje të ndodhur në muajin gusht të vitit 2019 në vilën e familjes Kusi në kryeqytet. Fill pas kësaj, prindrit e 26 vjeçarit Çelaj kanë kërkuar që drejtësia të veprojë. Ata janë shprehur se nuk do ta pranojnë vendimin nëse gjykata do të marrë një të tillë. Madje do ta apelojnë atë e çështjen do ta ndjekin deri në Hag. Mund të pranojë çë vendim, o ti jep vendimi drejt ose çë vendim është ky? Vendim të dënosh 20 vjet, vret një njerëz në shtëpi, ta marrë shtëpinë, ta vrasë, ta dënosh 20 vjet. Atëherë do lën mua shteti, se e bëj unë, e gjej unë drejtësi. Ja atë vendimin e dishëm unë se e mora vesh nëpërmjet medias. Mbrëm darkë. Cu mă thirë mua, as njeri, as ashtu, që e gjithë detyruar. Pa vërshin se unë kam lënë dhe avokatin ati. Nuk kam besim të kjo drejtësi. Edhe të kjo, të kjo shtetë me. Me gjitha të unë dojë ndjekë si pas shkallëve. Mos kujtojnë da dojë ndjekë si pas shkallëve. Mase e jep kjo gjukat tani, kjo, do të qojnë apel, do të qojnë gjukat lartë, edhe deri në Hag do të ndjek. Deri në Hag do të ndjek. Këtë marrë të më vrash djali mua pa një djali 26 vjeç në punë, pa një komplikacion. Ta marrë në shtëpi ta vrash. I kanë qenë të tre ata, lere qaj gjykimin të shpurtu. Ka qenë i jati të dy vlezër këta, ti marrë më dënoke njerim. E dritë keqit, mami, që në është bërë kjo jeta e rësirë, palmi. Beson që do zgjidhet? As, sa mirë në një laf, në këtë shtetik. Këtu shbet drejtësin. E kërë këtu a keqit gjithë. Shtetik kërë drejtësin. Edhe dënimi më maksimal. Më maksimal. Pra të djallë. Kje kisha në të drejtë në ti. 26 vjeçari Indrit Çelaj mbeti i vrarë në vilën e familjes Kusi në kryeqytet. Gjatë kohës kur ishte duke montuar një kondicioner në këtë të fundit.